Ndonjëherë duhet t'i heqim këpucët e të ecim zbathur. Për t'u kujtu se bota ndihet ma mirë kur e prek vërtet. Duhet ndalojmë së prituri përsosmërinë, sepse ajo nuk vjen kurrë. E ndoshta pikërisht kjo e bën çdo gjë të bukur në mënyrën e saj. Për të qenë të lumtun, duhet të zgjedhim. Të zgjedhim edhe kur dridhemi nga frika edhe kur humbasim, sepse jeta s'është të mbash gjithçka, por të mbash atë që ka kuptim. Duhet guxim për me u ul vetëm me veten, me fik zhurmën e me ndëgju atë fije të hollë brenda nesh që na lidh me të vërtetën tonë ma të thellë. Për të qenë të lumtun duhet të mësojmë të shohim veten me butësi, të marrim frymë thellë e të pushojmë. T'i falim nisjet e gabume dhe kthimet që s'ndodhën kurrë. E pastaj? Pastaj të qeshim. Të qeshim fort edhe pa arsye. Sepse lumtunia nuk është një kulm, por një çast që të gjen derisa ti, ti po kërkoje diçka tjetër.